krahas ndërhyrjeve me projekte rehabilituese në reformatimin e rritit infrastrukturor të qyteteve, Bashkia Lezhë po investon dhe në fshatra dhe njësitë e saj administrative. Njëra syresh është qendra e rrilis në njësin administrative Shënkoll. Bashkia me të ardhurat e saj zbatoi projektin me vlerë 17.800.000 lek që ka të bëjë me sistemimin e asfaltimin e gjithë rrugëve të saj lagje, banorë të cilës vuonin prej vitesh mungesën e infrastrukturës rrugore. Për të bërë diferencën në ndryshim, pamjet arkivore na ndihmojnë më mirë për të krijuar bindjen për punën që ka bërë bashkia këtu. Ja si ishin rrugët e qendrës së rrilës para se të implementojë ky projekt, me gropa, balt, ujra ndimër dhe pluhur ndotës në verë. Shikoni si u transformuan këto rrugë tani. Asfalti e sistemimi ka prekur çdo cep të kësaj lagje. Dy pamje në antitezë me njëra tjetrën që ndryshojnë si dita me natën. Sërish, një premtim i mbajtur i kreut të Bashkisë së Lezhës Pierin Ndreu. Si shprehen dhe vetë banorët, kjo lagje sot nuk ka ndryshim më rrugët e lagjeve të qytetit. Ndryshimi është si nata me ditën. Është bëjë një punë e jashtëzakonshme, i punë e bukur, i punë e lezeshme, që cili do qytet pëti kishte rrugët e sistemu me si kena në ata sektorit, do ishte i knaqën edhe do jepke i vlerësim të jashtëzakonshme. Rrugë për para i brek, pluni mrena, bëjnë të shi, sa hena hejtë të shi u mrena, kërkur zbu një dorë. Pirin Dreu, boft hajë që na ka shtru këtë rrugë, se kena një jetë për i këtë rrugë, kena votu e kena bo, kërkur s'na buri dorë në zemër. Për rrilën jena shumë të knoqën, që na i kanë shtru rrugë, kisme dëna vejt edhe drita këto, edhe jena ta mamë qytet i oftë, për gjithësha, rrila u bo shqyqër mo, jena shumë të knoqën rrilo, nuk di gjatë qatë të mo. Projekte në transformimin e rrjetit infrastrukturor rrugor si në qendër të rrilës, Bashkia Lezhë po zbaton dhe në njësitë tjera administrative duke përmirësuar ndeshëm kushtet e jetesës për banorët e zonave rurale.